shkojnë, është tekstuar në 7 gusht 1991. Atë ditë në Durrës, ishte një ditë me diell, e qetë, jo si zakonisht që frymë në Durrës, dhe në anijen Lora, që po shikoni, ishin mbi 20.000 qytetarë, rreth 25.000. Në vijën toksore të portit, që zgjatej deri 1 kilometra, ishin 5 herë më shumë se aq, që ndihnin këtë situatë që ishte krijuar në port. Distanca nga toka deri te anija ishte ndoshta 100 metra. Në këtë distancë kishte 10 të tjerë qytetarë që donin të hypnin në këtë anije dhe ata po luftonin me deti, donin të kacavireshin me litarë që vareshin nga kuvertën dhe me çdo kush donin të hypnin në anije, me gjithë se anija ishte e mbushur plotë për plotë, s'kishin ku të shkonin. Por ama tentonin, ata vazhdimisht tentonin. Në port ishte krijuar një atmosferë dramatike e vështirë, e rëndë, e tronditëse për të gjithë ata që e ndihnin këtë, edhe për mua natyrisht. Eksodi i gushtit ishte tepër dramatik, ishte spektakolar. Ndoshta nuk ishte parë jo në Shqipëri, po asë një vend tjetër të botës. Kjo fotografi dhe fotografi tjera u botuan në shtypin e kohës në Amerikë, u përdorën edhe si reklama në për Europë. Kjo është një fotografi që autori kësaj fotografie isha u. Në vazhdim, unë kam, dhe me thënë, kam filluar profesionin tim në 1970, në shtator. Dhe nuk kisha asnjë lidhje me fotografinë. Isha normis në uzinë traktori me 3 turne. Mësova rastësisht që hapi një kurs në Agjenci Telegrafike Shqiptare për fotoreporter. Shkova, fillova aty dhe më pëlqeu profesioni. Ajo që më pëlqente më shumë ishte që aty në këtë profesion mund të ishe dhe krijues. Dhe një nga fotografit që për ju tregoj këtu, është një detaj që unë e kam fiksuar në Elbasan. Një grup gash po punonin në punonin tokën me betë dhe më tërhoqi vëmendjen që ishin zbatur. Atëre u afrova, i fotografova ato dhe më ra në sy kjo që thembra e tyre ishin të plasaritura ashtu si që plasaritet toka në thatësirë, kur ikën ujë, s'ka ujë, ashtu ishin plasaritur edhe ato. Këtë fotografi e titullova Zbatice e Thembrës. Unë e kam titulluar Etje 91. Në dhjetor 1991 kemi ndryshim të situatës të sistemit politik dhe unë si fotoreporter i Agjencisë Telegrafike Shqiptare vendosa që të fotografoj ngjarjen, ndonse urdhri ishte që të mos i fotografonim ato. I fotografova në mënyrë kronologjike që nga dhjetori deri në prill 92. Dhe në këtë mënyrë krijova një arkiv në të fotografive në mënyrë kronologjike të gjitha ngjarjeve, të cilin e kam një pasuri jo vetëm për vete, por për gjithë shqiptarët. Shpesh në përvjetorë të ndryshme janë hapur ekspozita dhe me këtë temë të demokracisë, me këto fotografi të procesit demokratike, në 96 kam botuar një album me titull Rilindje, që përmban pikërisht historinë e këtyre ngjarjeve të proceseve të demokratike. Në kurt 1932, u ngujua në një grevori mbi 700 student, të cilët kërkonin heqjen e emrit të nderoxha Universitetit Tiranës. Dhe po ta vini re, këtu janë qytetarët e Tiranës, të cilët mbështetën studentët që ishin në grevë urie, duke protestuar, dhe kjo është data 20. Në datën 20, protestusit me një thirrje nga godina nga kati 2, ku duket aty,
u zhvendosën drejt qeshit Skënderbej, ku u zhvillua një demonstrat shumë e fuqishme, e cila, brenda mbas 2 orë proteste dhe demonstrate, arritën të rrëzojnë shtatorin e Dirogjës. Kjo është një nga fotografi që të regon vështirësit e punës edhe për fotografët, por edhe çka po ndodhte në qeshit Skënderbej. Brenda 2 orëve, qytetarët studentët, që ishin me qindra mijë, arrit të arzojnë shtatore. Këto fotografi sigurisht i kërkonin edhe guxim, por edhe krimtari profesionale. Do me thënë, profesionalisht ato janë të arrida të marra dhe të realizuar në kohë të dur, edhe përmbajtja e tyre është e tillë, është histori. Brenda disa sekondave, në pjedestali ku qëndronte diktatori, u krijua një tjetër pjedestal me qytetarë. Kështu përfundoi ajo ditë. Do të thënë, ishte dita që shënonte fundin e simboleve komuniste në Shqipëri. Dëshiroja që të rikthehem edhe një herë në këtë fotografinë e Eksodit. Sot, kjo fotografi tregon aktualitet. Sepse mbas 25 vjetëve fikse, neve jemi prapë në një situatë të Eksodit. Tani, në jo nga deti, por nga toka, shumë qiptarë po tentojnë të shkojnë dhe vendeve të zhvilluara, Gjermanisë, apo Bashkimit Evropian. Sot, me shumë se kur, neve duhet të reflektojnë thellë për kohën dhe për të menduar më mirë për të ardhmen. Faleminderit.